Ramazani, muaj i përkushtueshmërisë dhe muaj i rregullave. Na ndiqni. Të dashur miq, në qoftë se don një besimtar të mësoj rregulla, ja mëson Ramazani. Në qoftë se don të mësoj përkushtueshmërinë, ja mëson agjërimi dhe Ramazani. Kudo që janë njerëzit gjatë tërë ditës së rrush, lëvizin veprojnë dhe punojnë dhe gjithandej në mbrëmje kthehen të gjithë të ulur në sofrën e iftarit dhe presin çdo minut, çdo sekond. Të gjithë duhet të fillojnë bashkarisht, jo aty i cili vendohet ushqimi i pari të nisë, të tjerët të presin. Të gjithë fillojnë bashkarisht. Të gjithë presin muezinin, kurse muezini pret edhe sekundën e fundit të kohës për të hyrë iftari. Dhe ai thot Allahu Ekber. Dhe është interesante që nuk guxojmë të ham përpara se të thuhet Allahu Ekber. Është një disiplinë e mësuar. Të gjithë janë të lirë të ushqehen apo mos ushqehen. Vetëm një thënie në krye ju thot nuk ushqehemi gjatë tërë ditës për hir të Zotit. Dhe të gjithë e shfrytëzojnë këtë disiplinë dhe forcojnë personalitetin e tyre. Ramazani, muaj i disiplinës dhe rregullave. Kjo mund të përkthehet në jetën e përditshme në shoqërinë tonë, në xhamin tonë, në fshatin tënd, në muhallën tënde dhe në lagjën tënde, që të gjithë këta të presin njërin të cilin e kanë zgjedhur për udhëheqjes të tyre, i cili do të mundet të jap instruksione të sigurta dhe të qarta. Të gjithë këta rregullat dhe të gjithë kjo disiplinë e cila mësohet nga Ramazani, shfrytëzohet gjatë tërë vitit deri në Ramazanin tjetër. Në moment që na bie paksa kjo rikujtim, na rikujton Allahu me Ramazanin tjetër dhe me vendimet tjera. Miq dashur, kjo Ramazan të jep edhe të mira në botën tjetër. Andaj e lus Allahun që të t'jap mira në këtë dhe më pas edhe botën tjetër. Agjërim të pranueshëm. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.